Partia Demokratike ka denoncuar prishjen e ndërtimeve në mënyrë selektive dhe në mungesë të një procedure të rregullt ligjore nga ana e INUK, ku qytetarët e prekur nuk lajmërohen, e madje shtëpia u shembet me gjithë mobilje brenda pa i dhënë kohë familjarëve të kursejnë çfarë ka mbetur nga pasuria e tyre. Koordinatori për ndim ligjore dhe denoncimet, Ervin Saljani, ishte pranë familjes Kaziu në Tiranë, të cilët edhe pse zotëronin një shtëpi dy kate me leje në truallin e tyre, gjithë mundi dhe investimi i tyre ju shem nga INUK me njëherë dhe pa një lajmërim para prak. Pronari i shtëpis, zoti Kaziu, një ish i përndjekur politik, shprehet se INUK i shembi kapitalin e tij të vetëm dhe ende sot ai nuk ka një njoftim zyrtar që të mund të hapë një proces gjyqësor ndaj paligjshmërisë së veprimeve të INUK. Erdhi policia ditë me INUK-un edhe shumë policë të armatosur, edhe vinë aty për pamë, kërkojnë lejnë ndërtim. Lejnë ndërtimit, ja ku e komunë, e qova lejnë ndërtimit aty, thash ja ku shështë. Ne thash do shemi shpinë. U dalje thash merë mi vesh se duhet të kishte 5 ditë për para, paktën, ose një ditë për para, që unë praqit që lejnë ndërtim. Lejnë ndërtim të është originale. Jo thash ne nuk presim. Edhe minhje sulmun, pritë një se kemi malë me nësë pjusin fare, kështu që edhe malë i brenda, kishte mjaft malë në brenda, na u prish, ca i nëzore me ca jo, se duke u shem shpia nuk mund të futë që mërë në ma. Koordinatori Saljani e vlerësoj si një rast tipik selektiviteti prishje në shtëpisë kësaj familje. A ju shprej se veprimi nuk ngjason me atët e një bande, ndërsa bërithirje që familjes Kaziu t'i dorzojnë shkresa e prishjes së shtëpisë të tyre, në mënyrë që ata të kenë mundësi të apin një proces gjyqësor.